Lamartine, shkrimtari dhe politikari francez, i cili ka thënë për profetin Muhammed, nëse madhështia e qëllimit, thjeshtësia e të menduarit dhe rezultatet e arritura janë tre kritere për genialiteti njerëzor, kush do të guxonte të krahasonte dikë tjetër në historinë njerëzore me Muhammedin? Muhammedi ishte rrëzuesi i zotave të rrem, themeluesi i një ideje të re me anë të fjalës, filozof, orator, mësues, burr shteti, luftëtar i një çështje të madhe, predikues i një besimi të arsyeshëm dhe të adhurimit pa fotografi, themelues i 20 perandorive territoriale dhe të një shpirtërore. Ai ishte Muhamedi. Duke marrë parasysh të gjitha kriteret që duam për të matur madhështinë njerëzore, njeriu me të drejtë mund të pyes: a ekziston ndonjë njerëz më madhështor se Muhamedi? Orientalisti francez Edouard Montet, i cili ka realizuar përkthimin e parë të Kur'anit në frëngjisht, thotë: Muhamedi është i vetmi njeriu në histori që arriti sukses të përkryer në të dyja nivelet, atë fetar dhe etik. Ky bashkim unik, që nuk ka të ngjarë, i jep të drejtë të konsiderohet si figura më e madhe dhe më me ndikim në historinë njerëzore. Muslimani meriton vërtet që të jetë krenar me Kur'anin, sepse ai është si uji në të cilin ka jetë për të gjithë ata që marrin prej tij. Islami është një fe që përhapet me shpejtësi, e cila promovohet vetvetiu, pa ndihmën dhe mbështetjen e qendrave apo të organizatave, sepse çdo musliman nga natyra është një misionar, kështu që ai është shumë besnik dhe i fort. Besimi i tij pushton zemrën dhe mendjen e tij. Dhe ky është një avantazh që nuk e ka asnjë fe tjetër. Është pikërisht kjo arsyeja pse ne zbulojmë se një musliman i cili është i përflakur me besimin në fenë e tij e predikon atë kudo që shkon dhe kudo që të jetë, duke transmetuar kështu besimin tek kushdo që kontakton me atë. Orientalisti francez Alphonse Etienne Dinet ka thënë: e vërteta është se mes gjithë profetëve që themeluan fenë, ne shohim se Muhamedi është i vetmi që nuk ndjeu nevojë për mrekullitë materiale, duke u mbështetur kështu në qartësinë e mesazhit të tij dhe në elokuencën hynore të Kur'anit. Mos pasja nevojë Muhamedit për mbështetje me mrekulli materiale është pikërisht mrekullia më e madhe e parë ndonjëherë. Dietari francez Sadio Luis ka thënë: Muhamedi, profeti arabëve, nuk ishte një njeri që çliroi vetëm arabët, por tërë botën mbar, nëse njerëzit do të gjykojnë me drejtësi, sepse ai nuk solli një fe vetëm për arabët, dhe se mësimet e tij meritojnë vlerësim dhe admirim. Ato tregojnë se ai është i përkryer në fenë e tij, i përkryer në moral, i përkryer dhe në cilësitë e tij. Ne sot kemi nevojë që në botë të ketë njerëz si Muhamedi, profeti i muslimanëve. Lauzon, i cili ka jetuar rreth viteve 1786-1837, profesor francez në kimi dhe astronomi, në librin e tij Zotin e Qiell thotë: Muhamedi nuk është vetëm profeti i arabëve, por ai është profeti më i mirë që ka folur për njësimin e Zotit. Dhe se feja Mojsiut, megjithëse ishte një fe që në themelin e saj kishte monoteizmin, ajo sërish ishte veçantë dhe specifike, vetëm për bijtë e Izraelit. Sa për Muhamedin, dy bazat themelore të tij janë monoteizmi dhe besimi në ringjalli. Ai deklaroi fenë e tij për të gjithë njerëzimin, në të gjitha pjesët e botës. Një të dërguari si ky duhet i ndiqet mesazhi dhe duhet marr iniciativa për ta përqafuar fenë e tij, pasi ajo është një thirrje e pastër, e bazuar mbi njohjen e Krijuesit dhe nxitjen për mirësi dhe largimin nga e keqja. Madje e gjitha ajo që ai solli synon drejtsinë dhe rregullimin, dhe rregullimi është kënga e besimtarit. Kjo është feja për të cilën i ftoi të gjithë krishterët që ta përqafojnë. Orientalisti francez Coi de Fam, i cili ka jetuar në vitet 1872-1933 dhe që gjithashtu është një njohës i mirë i historisë arabe, shkruan: nuk ka dyshim se Muhamedi në mesin e popullit të tij ishte njeriu më i mençur, njeriu më i kthjellët në gjykime. Gjithmonë fytyrqeshur, karakterizohej me heshtje, modesti dhe moral. E përmendte Zotin shpesh dhe ishmangej fjalëve të kota. Për sa i përket drejtësisë, tek ai ishin të njëjtë si i afërmi dhe i largëti, i forti me të dobtin. Ai donte të vëbektët.
nuk i nënshmonte fukarin për shkak të fukarallëkut të tyre, dhe as i friksoi pushtetarve për shkak të pushtetit që ata kishin. Nuk largohej nga ai, ai që e takonte, derisa t'ia lëshonte dorën. Ulej në tokë, qepte rrobat vet dhe rregullonte këpucët e tij. Dr. Will, i cili ka jetuar rreth viteve 1818-1889, i cili ka përkthyer njësër librash nga arabishtja, ka thënë: Muhamedi meriton vlerësimin dhe admirimin ton, sepse ka qenë një reformator i madh, madje i cili meriton që ta quajmë dhe profet, dhe nuk duhet të dëgjojmë fjalët atyre që janë tendencios dhe as atyre që janë fanatik. Nuk ka dyshim se Muhamedi ka qenë një njeri me fe madhështore dhe personalitet të madh, dhe çdo kush që e parajgjikon Muhamedin nuk e njeh si duhet dhe ka zhvlerësuar pozitën e tij. Filozofi René Descartes, në një nga ligjërimet e tij, ka thënë: Ne dhe muslimanët jemi në këtë jetë, por se ata punojnë me dy mesazhet, të Isait dhe Muhamedit. Ndërkohë që ne nuk punojmë me të dytin. Por nëse do të ishim të drejtë, do të ishim krah për krah tyre, sepse mesazhi i tyre përmban atë që është në harmoni me të gjitha kohërat, dhe poseduesi i ligjit të tyre është Muhamedi, të cilin arabët e kishin të vështirë të përballeshin me Kur'anin dhe elokuencën e tij. Madje historia nuk ka ardhur me njëri që është më elokuent se ai në të folur, më logjik dhe më të madh se ai në sjellje. Kjo është dëshmi e cilësive të virtytshme të profetit musliman, të cilat e bëjnë të denjë të ishte profeti fundit në zinxhirin e profetëve dhe që qindra milionë njerëz ta përqafonin fenë e tij. Doktor Gustave Le Bon, filozof francez, në librin e tij Civilizimi Arab shkruan: Muhamedi arriti një sukses të cilin nuk e arriti asnjë nga fetë më pashme që u shfaqën përpara tij në tokën arabe, as hebraizmi, as krishterizmi. Prandaj kontributi i tij që madhështor. Nëse madhështia e njerëzve matet me madhështinë e veprave të tyre, atëherë Muhamedi është nga më të madhërishmit që ka njohur historia. Tani më dietarët perëndimor kanë filluar të tregohen objektiv, pavarësisht se fanatizmi fetar i historianëve u ka verbuar shumë syt që të njohin dhe të pranojnë superioritetin e Muhamedit ndaj të tjerëve. Lafayette, ideator i revolucionit të madh francez të viteve 1789 dhe që ka studiuar të gjitha sistemet juridike para botimit të deklaratës së të drejtave njeriut, ka thënë: O Muhamed, atë që ke prurur dhe aplikuar në botë nuk e ka bërë askush. Ti ke sjell drejtsinë në një vend të paarritshëm. Një njeri kompleks, plot me temperament, i cili disa herë bëri gjëra që për ne është vështirë t'i pranojmë, por që pati gjenin e një rendi shoqëror të thellë dhe themeloi një fe si dhe një traditë kulturore, emri i së cilës është Islam, dhe që do thotë paqe.